Banorët e fshatit Mëmëlisht në Pogradec duhet të bëjnë 3 kilometra rrugë për të siguruar ujë të pishëm. Në këtë periudhë pandemie, që gjena duhet jetë maksimale, në çesmat e tyre a i vjenin ndotur. Ujë për mbush, i themi ne çesmetiri sa të jema tanë. E bëni çdo ditë këtë rrugë? Po jo një herë, po dy herë në ditët e bërë. Ne këta avas kemi patru nga herë. Sa na u bërë rritë, nga 12 ditë mund të këta nuk e di, u prish gjende. Po kjo ujë si është kjo që? Nuk është i mirë kjo. Ujë për të pirë nuk bën mirë, asë për gjellë, asë për gjellë. Tubacionet janë të tëra, jes standartit, të tëra. Janë të tëra. Të qara. Të qara. Ujë vjen i tubull, sheku i 21, me dushe me tërë, po do një shpërdorimi, se është balti tërë. Pandemia është, ujë s'ka, tjetra s'ka, i gjena për tokë. A e zbëna s'për të darë, pa ne për të ashtu, është i turbo. Ne kemi 30 ditë këtë në këtë punë. Da ne po qëtë në duhë dënisht, edhe lanë fare të shi, u s'ka ujë. Ndotje në ujtë e kanë faktuar dhe për mes analizës. Pas kryerjes analizave nga njësia vendore, kujdesi shëndetësor, pranë qytetit Pogradecit ka kryer analizat dhe e kanë nxjerrë se ky ujë është i papishëm pasi ka ngarkesë lartë bakteriologjike. Autoritetet shëndetësore kanë kërkuar që të ndërpritet dhe furnizimi me ujë nga depoja e fshatit deri në marrjen e masave. Nga ky konstatim kanë kaluar rreth 10 ditë, ndërsa ndërhyrja nuk ka filluar. Trokasi nuk ka zgjidhje. Bashkia vjen, bën një riparim, edhe atë sa e riparon çaja, çaja është jashtë standardit, ka mbaruar situacion. Nuk fare. Flitet tash për tubacioneri, ja të shkojmë tash çfarë do bëjnë me tubacioneri. Kryeplaku i fshatit është i alarmuar dhe për përzierjen e ujit me metale të rënda. Ujin e marrim nga galeria që ka patur ish minjera e gurit kuq. Në momentin që bie shi, ai turbullohet sepse hyn nëpër të çarat e tokës dhe bashkohet me nikel. Nikeli, sepse ekur nikeli ka qenë atje dhe ka dali i papishëm. Kryeplaku i fshatit thot se punimet për ujësjellësin e ripozvaritën. Tenderi për këtë investim ka vlerën e 179.4 milion lekve, me një afat kohor, një vjeçar, i cili ka nisur një shtator të vitit të shkuar dhe duhet të përfundoj në një shtator të vitit 2021. Në muaj në gushtë u hodh tenderi për ujësjellës që do beshe ujësjellës i ri, dhe nga muaj gushtë është bërë vetëm depoa kryesore në muajin e fshatit dhe nuk është bërë asnjë lloj punimi. Presim që të vi firma, mirë po, në këtë moment që flasim nuk punohet. Thonë tani, me qenë se ka qenë edhe sezoni i dimrit, thonë që do fillojmë në mars. Banorët për Tuak Marr kanë dorë vetëm votën. Ato fytyra që kanë qenë, kanë 30 vjet, ato fytyra janë, s'ka në një perspektivë të reqë, s'ka pushë. Ata një avas, se kur hytë një karike, zbëtë karike. Shtë votë, të se, me prazje. 30 vjetë, ne dhe asë gjithë. Nuk më të hiqë, se nuk më të gjithë. Për këtë votosh, qeveri e parë këtë problem. Ngelëm me qeverit vetëm ujë, drita, rrugë, nuk asë një. Shumë keqë. Mëmëlishti ndodhet rreth 4 km larkë Pogradecit. 800 familjet e këti fshati kanë vite që vuajnë për një nga elementet mjetik që është ujë.